Mendoj që është gjë më normale që kryetari i Mazhërancës të Profesori i komunikimit ish deputeti i Partisë Demokratike Mark Marku, e sheh si mjaft normale takimin e mundshëm mes kryeministrit Edi Rama dhe kreu të opozitës Lulzim Basha. Sipas tij, ky takim nuk mund të përbëjë lajmin e ditës, pasi nuk sjell ndonjë ndryshim të madh, por vetë se do të kontribuojë në shtensionimin e situatës politike. Pse përbën lajm fakti që kryetari i mazhorancës dhe kryetari i opozitës takohen? Është lajm qoftë Asadi takohet me forcat e opozitare me cilat është në luftë. Kurse tu ne nuk kemi në një situatë të kësaj natyre. Pra, edhe mitizimi i dialogut ose mitizimi i konfliktit. Në fakt mitizimi i dialogut është mitizimi i konfliktit. Pra, të çuditësh pse ekziston dialog do thotë që ti nuk kupton që marrëdhënia mes mazhorancës dhe opozitës duhet të jetë patjetër konfliktuale. Që ky takim të jetë i suksesshëm, sipas Markut, palët duhet të qëndrojnë larg vendosjes së kushteve, palën më njëan diskutimin për problematikat të cilat shqetësojnë faktorët në vend. Ajo është përveç pra fakti që akti është pozitiv, duhet që ky bashkëpunim ketë një lloj, po themi, konkretizimit të disa problematike. Pra duhet të konkretizohet në zgjidhjen e disa problematikave dhe sepse vetëm kështu do kemi shtendosje reale të klimës politike. Në këndvështrimin e Mark Markut, situata politike në vend nuk është e tensionuar, por ndodhet përballë një faze delikate, si shkak i disa shenjave arrogante të shfaqura nga mazhoranca. Nuk shoh që jemi në një situatë të tensionuar politike, por jemi në një fazë delikate kur mazhoranca ka dhënë disa shenja arrogance.